që ata I bëjnë projektet sipas standardit. Kështu që duhet pak durim. Dhe po janë 2 muaj. Zemër, 2 muaj nuk janë asgjë në krahasim me këtë që na ndodhi. Po, po, jena shumë keq. E kuptoj, po s'ke vetëm. Jam 75 vjeç, po po ta them unë pra, po ta them unë jam në turp, po ta them kur do bëhet. E kuptoj. E kuptoj pse rrugë, pse të rrit rrugë. Nuk se e rrugë. Nëse thon të të shes, jena privat me shpi. A je me qira? Apo ta paguaj me qira? A se kanë paguaj. Jo, jo, qira, jo, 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 Qiran e kemi ne. A jemi qirati? A për rregull çka ke? S'ka marr bon më të qiran. Sa ti më rrosh vitin. Mirë, mirë, se të lutem, të lutem. Tani më fal. Tani. Si tani zonja është brenda në shtëpi, ti thua s'ka marr. Po pra, jeni në shtëpi. Po s'kena marr, la. Po çka do marr? Moj zonjë, jeni, a jeni në shtëpi më zotri? Me qira. Po ai kërkon lekë. Edhe një herë tjetër tani. Ai lekët I ka të garantuara për derisa ti ke letrën dhe ke shkuar me letrën, s'ke vajt në rrugë. Kështu që atë gjithë ata që kanë letrën me vendim të Këshillit Bashkiak, ata janë garantuar. S'ka asnjë problem dhe në rastet kur pronarë kanë probleme, se ka rastin që kanë problem që duam shumë, po s'ka se çfarë kjo. Duam më shumë lekë, ju thjesht duhet të na bëni në media dhe ne flasim me ta. Lutem shumë, ne nuk po rrim. Me duar lidhur dhe në Itali, që gjitha ka fuqi e madhe, janë nga 10 vjet, nga 15 vjet për kabina dhe për presin të marrë shtëpia. Ne kemi vetëm 2 muaj. Dhe 2 muaj janë 1 minutë në krahasim me gjithë të punë që duhet. Se nuk është çështja, hajde të fillojmë. Fillojmë çfarë? Duhet bërë projekti, duhet miratu projekti, duhet që projektet të jenë sipas standardeve. Që nesër. Pra s'kena pas. Zoti kryeministër, lutem. Ke deklaruar. Nuk ke çfarë shoh vështirë I shohim ne. E di ku që ke një shpinë tatë me qira, çfarë shoh vështirë? Po dje. Atë, unë jam banuar legjë shtatë. Ke firmës azgjë gashë. Tani du të di ç'a do të bëj me ne. Për çfarë? Pra për rrugullimin, për riparimet, ku do vazhdojmë, se edhe ne kështu. Ku jeti? Ku rri? Ne kështu që mëndon, ti ku rri tash? Unë kam 2 ditë që kam dalë nga hoteli, nga Asi. Po, dhe kush ku je? Tani kam gjetur me qira dhe lagjë. Po rregull, pra ti do rrish me shpinë me qira dhe këtë punë do na rresh ne, sepse kjo punë nuk bëhet me frymën e shejt, nuk bëhet sa hapet në syt, rri ndaj meni që kjo punë do kone vet. Na e lërë nëse ne me këtë punë po merremi, ti je me qira, je në rregull, rri atje dhe prit. Në rregull pra sa mund të jesh rregull në këtë fatkeqësi. Kur të vi dita që do rregullohet shtëpia, do të kthejmë në shtëpi. Ka që thjesht. Sa u nuk e di unë, Sandi, sot të ta them ty, se di as ku e ke shpin, as ku është procesi. Zonj, ne po kërkojmë që ata që do merë të vetoj shpin, të bëjnë mermetim të thellë. Jo të vinë të bëjnë sigur mermetojnë. Edhe të futër I shpi e pasaj të bjerë muri prapë. Që që ne aty e kërkojmë projekte të thella, dhe mermetimi monitorohet nga ne që tjetë I sakë. Si që shenë këta këtu. Kam shku, kam bo kërkesën që tjetë vinë të verifikojnë, nuk anë e akoma të verifikojnë. Ko është administrator? Dijo këtu. Jam bërë me mira verifikime. Të gjitha do verifikojnë. Ke mund nuk anë e akoma. Ska nga të ty. Një muaj e gjusë, dy muaj. Do presësh, virala. Kur të virala? Se në mërë në mërë. Se janë mira shpi. E një unë pa fremë edhe në shpi. Nëse ke një ankesë për të gjë, nga të ka hënë në të gjitha bashkit, po bëhen të gjitha listat, do shkosh në njësinë administrative dhe do kërkosh në mendojnë. Zotë Kryeministër, banoj në palatin brapa që është gjëndje katastrofë. Tërim tani nuk ka filluar asgjë, përveç se në palatin tonë po të afroni, janë futur dhe koshat e rrugëve brënda. Një sekundë. Një, e dyta, una viden apartamentet. E para. Nga shkallët e palatit, janë vjedhur të gjithë instalimet e brëndshme të apartamenteve. Një sekund. Nuk kemi askënd që ruan objektin. Një sekund. Po. E para, mos fol pa lidhje. Kur thua, ja të shpjegoj. Fakte konkrete. Ja fakte për fakte, u për fakte nuk kanë. Kur thua nuk ka filluar asgjë, mu këtu përballë ke që po mbaron. Dhe si këtu kanë filluar edhe në shumë të tjera. Flasim në ti flet për atë personale. E kuptoj. Po mos thoj nuk ka filluar asgjë. Kanë filluar shumë dhe nuk bën dot gjitha për herë. Pra nuk kemi ne aq njerëz dhe aq mundësi se si ka askush në botë saç janë apartamente. Ne gjëra do I bëjmë rradh. Ti ku rri tash ti në momentin që flas? Ku rri në plazh, në shtëpi me qira. Qiran kush ta paguar? Pjesëri shteti, diferencën vetë. Bravo. Rri atje dhe prit të vi rradha që të rregullohet apartamenti dhe të vish ty në apartament. Po mirë, po për faktin që ne na vite dhe amortizohet akoma dhe për faktin do merret firma e ndërtimit, do t'i bëj të gjitha instalimet, do t'i bëj të gjitha gjërat si duhet që ti të vish të rrish. Po vinizim të vi në apartamentet për ti. Edhe një herë po të them. Nuk është dëmtuar nga ne. Lutem shumë tani lëri këto tani po vitën apartamentet për ditën.
po vjen mbra. Po lerpa tash të lutem shumë, ti fol për veten tënde. Po për veten tënde. Po, instalimet elektrike janë shkurtër instalimet nga shkallët. Dhe po të flas dhe njëherë tjetër, instalimet elektrike do t'i vendosi ndërtuesi, s'ke pun fare ti, nuk do të thotë njëri dyra të vendosë instalimet. Po mi mos nuk do vjen instalimet, aty nuk duhet ketë një rroj që të. Edhe njëherë tjetër, jo. Instalimet elektrike do t'i vendosë, ti do t'i gjesh instalimet elektrike kur të vish, me instalime me të gjitha. Dhe ç'është problemi? Po kam problemi se nuk luhet objekti, un kam gjithë pasurinë e jetës aty brenda. Në shtëpinë tënde kanë hyrë dhe nuk do të hyrë. Instalimet do të vendosen përsëri. Ai ç'a po më thoni tani se nuk po. Nuk ka security të mërzitur në Indonezi. S'mund ta thuash atë zonë, se thua do. Po ç'a të them tani? Po se thua do të s'ka security, nuk kam shumë zonë, jo absolutisht. Edhe një gjë mos ta pengo dhe mos ta shqetëson. Absolutisht. Do të kërkoj një zgjidhje imediate, sa më shpejt e mundur. Nuk ka. Zgjidhja të kërkonëve, jo nuk i oska. Ne në kemi folur, kemi bërë bisedime me ndërtuesin, i cili është dakord dhe punime, po thot kemi ngërç, nuk mund të bëjmë. Ndërtuesi nuk do t'i filloj punimet pas sjell tek ne projektin gjërë sipas standardeve, kupton këtë gjë? Zoti nuk mund ta lejojë. Dhe për shpejtimin ja kërkojmë ne ndërtuesit dhe ti ndërtuesit mos hajtë tregosh bosh ato ndërtuesi, po thënë ndërtuesi bëj projektin siç duhet. Dhe jo të vit tregoj prallat. Zoti, unë të kuptoj shumë mirë, po më kupton ti mua çfarë të thjerë? Zoti, po më thotë zoti kryeminist apo? Ta dash po gjim pas. Ne shohim çdo ditë lajme media, flitet vetëm për Mamën në Tiranë. Për Durrësin nuk po dëgjojmë asgjë. Moj zot çfarë dëgjosh Durrësin ja ku i ke? Ne duam të fillojmë. Ai është pallati i ri kryeminist. Moj zot. Dosta ai ka problematika shumë të vogla se jo. Si ai dhe si shumë të tjerë janë duke mermetuar. Po ta shpjegoj prap, tash unë nuk e kuptoj dot se çfarë punuar. Zoti kryeminist, mos po ju e dëgjoj këtu. Edhe s'është puna, shkoni pak në Itali dhe shikoni ku janë ata. Po pse krahasohesh me një vend që s'ka vazhduar me kryeminist? Duhet të vazhdoni me një vend që ka bërë progres, që ka ecur më shpejt se Italia. Zoti kryeminist, mund të ta gjejmë. Faqit ka su me Italinë, se e më përpara.